80 vjetori i lindjes së shkrimtarit shqiptar me famë botërore Ismail Kadare është shkrimtuar në një sër aktivitetesh në vendlindjen e tij në Gjirokastër. Një tur ditë lindje në formën e një libri. Me një citat të shkrimtarit ka çelur si parë në festimeve në zonën muzeale. Në një deras metalike qytetarët shkruanin thënie pikante të marrë nga librat e Kadares, ndërta ishte edhe zëvendës ambasadori i OSBE-s, Robert Wilton, i ftuar special i bashkisë së qytetit të Gurt. Ato nuk e dinin se në strehët e çatis i priste një gratske panjohur. Qyngji prej Llamarine. Tamam në çastin kur bëheshin gati të kërcenin nga çatia në tokë, pikat e shiut gjendeshin befas në qyngjin e ngushtë. Mjeshtri Kadaraj po flet për ne të gjithë, edhe ajo është si njaj zë evropian edhe botëror. Unë si dikush që ka interes në letërsinë shqiptar, unë kam marë si hobi për këthimin e poezis shqip. Aktivitetet për 80 vjetorin e Kadarez vijuan me këngë polifonike të grupit të fëmijëve. No! Më pas, Livia e shkrimtarëve Kadare recitoi poezi të shkruajtur nga dora e shkrimtarit. Aktivitetet në ndërim të Ismail Kadares do të kulmojnë ditën e shtunë me çeljen e banesës muze ku ka jetuar shkrimtari.